Një farmaci është vënë flakë rreth orës 2:30 të mëngjesit të sotëm, ku një person i maskuar i cili ka spërkatur me lënë djegëse dhe më pas ka vënë flakën, ka djegur pikërisht këtë farmaci mbrapa krave të mi përgjatë bulevardit Ismail Qemali në lagjë Rinia. Raporti VK ka siguruar pamjet nga momenti i zjarrvënjes, ku shihet farmacia në flakë. Farmacia në bulevardin kryesor të Vlorës është në pronësi të Resmina Isakaj. Si pasojë e flakëve janë shkaktuar vetëm dëme materiale, ndërsa ende nuk dihen shkaqet apo konfliktet e saj me persona të tjerë. Policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë, por ende nuk ka identifikuar autorin.